gjatë të kemi të gjithë bashku për të nisur një temë shumë të rëndësishme. Jemi në shi e shtëpie për të folur për shijen e mirë që na jep ambienti ku ne jetojmë, pra pikërisht shtëpia, vendi ku kalojmë shumë orë, mund themi. Por e gjithmonë do të kështu se duke pasur parasysh vrullën e ditës, është vetëm takimi me në dark, mund themi, ai momenti të shlodhës, ai momenti që kemi nevojë për atë kontaktin dhe ndjesinë e mirë që të fal shtëpia. Do ndajmë të bisedë për të treguar eksperiencën e secilës që kemi në studio. Jemi me Teuta Borovën, jemi me Dada Hyken, po ashtu jemi me Eda Banon dhe me Gjesiana Çela që është arkitekte, për nga treguar pak edhe sa i përket le të themi arredimit të shtëpisë. Për ta nisur fillimisht bisedën, do nisim së bashku Eda, cila është ndjesia që të jep shtëpia? Kur ti udhton shumë në fakt, edhe ndonjëherë kjo shkëputje duket sikur të mërmalli për ambientin e shtëpisë apo jo? Në fakt kë, për këtë pjesën që më keni thirrur, ju falenderoj shumë, sepse vetëm me veten time e kam ndier gjithmonë këtë dashuri, vërtet dashuri, këtë mall, këtë ndjenjë që ka njeriu për shtëpinë. Unë për vete e posedoj shumë. Duket si rastësishme, por ka disa ditë që e kam menduar dhe ndoshta nuk e besoni, momentet më të dashura për mua janë momentet që kalojnë shtëpi. Edhe kur jam këtu gjatë punës edhe gjatë ditës, mendoj, madje këto kohë të fundit më ka kapur shumë kjo pjesa e ndjenjës së dashurisë për shtëpinë, për atë ambientin e ëmbël që ajo ka, edhe mendoj edhe gjatë ditës kur jam në punë, mbyll sytë nga ndonjëherë dhe ëndërroj që do shkoj në shtëpi mbas dite, do rri me familjarët e mi, do se kemi ato ritualet me tim shoq, do pi kafe me tim, duke gjërat vogla, por janë shumë esenciale ta zbukurojnë jetën. Dhe unë jam e them me plot gojën këtoj që pjesa e shtëpis mua më shion shumë. Aj shumë sa shpesher të djelave për shumë kër jemi në Shqipëri, preferoj të rinë në shpi, më shion shumë. Ose gjatë verës, gjithmonë gjatë verës, si do mos a i gushti. Nuk e di nëse keni parasysh Tiranën, unë gjithmonë e kam të kujtime edhe nga fëmiria, ditët e verës të djelave, është kështu si e zbrazë, dhe të jetë një knajsi, edhe duke gjithë Tirana jo, dhe sigur si një shpi e madhe. Tirana është gjithmonë e jo, në përgjithësi, të gjitha metropolet e botës kështu. Është një ndjesi. Kjo ndodh me Romën, kjo ndodh me Barcelona, të njëzit që largonë. Kjo ndodh në mëngjes, për shumë kur tje dhe i shion ato, unë në veri shioj, jashtëzakonisht momentet që rinë në shpi. Tani, nëse është kjo sepse se kur e shpreh këtë në shoqërinë time, më thonë, po mirë mëse kjo ndodh nga që ti e shpesh herë jashtë të largohesh. Ufton, edhe larguara. Ndoshta është edhe kjo, ndoshta është edhe natyra ime prej shumë shtëpiake, le të themi, por që kur rinë në shtëpi, sinqerisht më pëlqen të rinë në shtëpi dhe shijoj jashtëzakonisht. Është natyrë shtëpiake, për shembull, sikur flasim për një, pra një grua shtëpiake, kemi atë parasysh atë gruan që rrit gjithkohës le themi në shtëpi. Ti nuk je nga ato. Jo, jo, edhe nuk jam ai tipi. Jo, na das. Jam vise mi, një nikoqire e mirë. Jo, do ta pyes nën. Jo, jo, nuk jam ai tipi. Ai do të shtëpinë pa qetërisht, ti shërbesh, të gatuash, kur ka lënë shumë orë. Këtë dua të di. Domethënë nuk jam ajo gruaja që vesh ato përparsen edhe ri tër ditën duke gatuar. Duke pastruar. Madje e kam shumë zot ato pjesën edhe ato tymrat ato nuk më pëlqejnë fare, them drejtën, edhe për këtë jam çik në me, sidomos me fëmijë, se buri i di dhe më ka pranuar kështu si jam, por që jo, shtëpinë shijoj ndryshe, duke lexuar, duke na sjerisur ndonjë gjë, për shkak duke ndryshuar ndonjë vazo. Kjo është pjesa, duke vizatuar, duke lexuar. Televizori nuk parandizet shumë në shtëpinë time, por duke dëgjuar muzikë, muzika s'mbaron asnjëherë, i kam artopalandët kudo, edhe në tualet, edhe në tarracë, edhe gjithandej domethënë. Kjo është pjesa që më shion, ndërsa pastaj le të flasim për të gatuarën. Jo, jo, kam edhe një këshu, madje që ja them familjarëve dhe ata çuditën dhe qeshin, ose edhe shokëve të mi, edhe për të bërë një kokërvez, shiko se sa e gjatë është për të bërë një kokërvez. Do hapësh frigoriferin, do marrësh vezën, do ndezësh sobën, do gjesh një tiganin se ku është, pastaj prapë do të hapësh atë frigoriferin, do gjesh gjalpin, do ta ndash, do ta hedhësh, shiko sa punë ka. Deri sa të bësh një kokërvez. Jo, jo, nuk më shiron spiak shumë. Gatuar, gatuar, nuk gatuar, por jam një degustuese e mrekullueshme, do më thënë. Shumë mirë, ka shumë. Ka shumë mirë, edhe shioj shumë. Po që i kam kushtet misil vjera pasaj, ato janë gjithmonë gati, është tjetë mua betë kë. Kështu që pse mos ta shioj unë shpinë? Më thoni tani. Ta shioj shi dhe që të shkime të, pa tjetë që shta shioj. Po të si e shioj në shtëpinë?
Duhet gatuar, apo nuk përfshihet gatimit të shpisë? Në të gjitha mënyrat e mundshme. E para, duke qenë dhe unë jam shumë e larguar nga shtëpia, unë kam një status tjetër nga Eda, unë jetoj vetëm, e kam arreduar vetëm, e kam projektuar vetë, i kam bërë gjitha vetëm, e thënë, nëse ti vjen të unë dhe unë them, këtë e kam bërë unë, kjo është e imja, dhe më thënë, të hynë ajo egoja në kuptimin e mirë, nuk ka e jona tek mua. Më mungon dhe kur kthehem në shtëpi dhe ti bën një lloj dialogu me shtëpinë dhe ajo që të thotë, po me të uta shqyqyr që u ktheve se kishe 2 muaj e larguar. Edhe fillon i prek ato gjërat e tua, suvenire që ke sjellë shumë nga vende ndryshme të globit. Dhe ti thua, po do vi një moment, sepse sigurisht që vitet bëjnë të veten dhe energjitë shfillojnë edhe nuk do t'i kemi gjithmonë siç i kemi tani dhe sigurisht që do jemi më, do të thënë, mund të bëjmë udhime, po më të afërta dhe do ta shpenzoj më shumë kohën në shtëpi. Por në momentin që kthehem, aq sa jam një udhëtare e madhe dhe kur jam në udhime jam pothuajse 80% ditës e larguar, do të thënë sepse ti ke shkuar për të eksploruar, eci edhe shumë. Faleminderit Zotit, kam energji. Dua të rri në shtëpi sepse më mungon. Është ajo që tha dhe Eda, për shembull, që shumë njerëz mbase nga që nuk bëjmë stilin e jetës tonë, mbase janë lodhë duke ndjetur në shtëpi dhe mezi presin që ta rratisen. Për shembull, ku ndodhi se dua ta prek pak me pandeminë, sigurisht ato kohë mos të vinë asnjëherë, por unë isha nga njerëzit më të lumtur që në një farë mënyrë ne u kufizuam të gjithë që nuk do udhtonim dhe ti nuk ndjehesh keq se nuk është se s'po udhton ti dhe po udhton ai tjetri dhe ke një lloj xhelozie. U pezulluam të gjithë dhe i hyra shpisi, bëra një ndryshim stil komplet, aredimit, ngjyrave, domethënë e kalova. Edhe kjo është ndryshim vete. Po sigurisht dhe kjo është domethënë ndryshon një pjesë të shtëpisë. Fitova kohë sepse kisha shumë kohë goca që mendoja të bëja në inicie dhe thoja, "Ah, po unë kam bërë plane, do iki këtu." Edhe se koha të kushtozon në këto dhe ajo ato kohën e shfrytëzova në mënyrën më të mirë të mundshme. Po shtëpia është dashuri, shtëpia është status. Është edhe ajo shpreha pasaj që ka dalë, që shtëpia është ku zemra është. Pra, dhe ti kur ikën në një udhtim, je për një javë në një ishull të bukur, ato dhomën e hotelit ose një apartament që mund të kesh marrë, e konsideron si ju jeni më të reja se unë, po në përshëm ne kemi jetuar atë gjeneratën që shkonin në për plajë dhe mereshin ato gabinat nga 2 javë. Dhe të gjitha ato niko që jetë konsideronin për 2 javë ato pjesën e gabinës si shpite tyre. Vinin të gjitha me perde, me tyla, bëhesh edhe një lloj garimi, ëh, kush e ka do perden e tylit sa më të bukur. Ato verandat e thjeshta që ishin mundoshin që t'i arredonin sa më bukur. Pra domethënë shtëpia është jo dhe rastësisht të gjitha që janë milioner dhe miliarder investojnë që të kenë shtëpia dhe vila sa më të bukura në vende atraktive, domethënë dhe kanë një lloj edhe një lloj garimi mes tyre, sepse çdo lloj stresi i shoqërisë ka ato nivelet e tyre. Pra për mua shtëpia është dhe pse jam një udhëtare dhe jam e larguar në momentin që vi dua ta shijoj sa më shumë. E ke lënë diku zemrën përveç shtëpisë që ke asaj që kthehesh gjithmonë, por përmendë pak më herët që udhëtoj shumë ndonjëherë shtëpia është pra aty ku ke zemrën, ti përveç shtëpisë tënde. Tani un kam një ke vendi një shtëpi tjetër në thonjse? Po, kam dy shtëpi. Un jam e bekuar, domethënë që dashuria e jetës time është nga Gjermania, është gjermane, tani pjesën më të madhe unë të jetës e ndaj mes Gjermanisë dhe Shqipërisë, po sigurisht që nuk mungojnë udhëtimet, të bëra së bashku, të dy, por do të thënë, ai se ka prekur stilin e jetës time, sepse më njoh një grua në udhëtime, një grua me energji, dhe kanë atë qytet, sepse kur ti ke në krah një njerëz qytetar, nga qytetaria gjithmonë ke vetëm benefite për të mira. Pra, unë tashmë zemrën time e kam të ndarë mes Gjermanisë dhe edhe Shqipërisë. Do të thënë, kam një shtëpi të dytë atje, do të thënë, ose i konsideroj si dhe ai ka një shtëpi të dytë në Shqipëri. Do të thënë, ato më thotë, nëse s'do të kisha njohur ty, mbase s'do kisha ardhur ndonjëherë në Shqipëri, po jam shumë i lumtur, thotë, që e kam vizituar Shqipërinë dhe është bërë pjesë tashmë e jetës time. Pra, shtëpia është një dashuri vetë. Çfarë gjen tek ajo shtëpia në Gjermani ndryshe nga shtëpia që ke këtu në Shqipëri, që ka arreduar gjithçka vetë? Por dhe atje kam... Sigurisht, ti akcepton ashtu si shti e gjenë, por fatmirësisht, a im ka lejuar në mirë kuptim të dy, kemi përca ndryqime që nga ka bërë të ndjehemi mirë së bashku, sigurisht Gjermanët ka një stil tjetër, ndryshe nga mezetarët, jetojnë bukur, unë nuk ndjehem mirë kur dëgjoj këtu në Shqipëri që thonë janë njerës të ftohtë, ata janë shumë njerës shumë human, Gjermanët janë selektiv, po. Sepse dhe ne tashmë jemi selektiv, njeriu nuk mund ta ndaj kohën me çdo lloj personi, duhet i gjej bashkëbisedusin e duhur për atë që
Fatmirësisht unë e kam pas vizituar Gjermaninë shumë kohë më përpara. E dua muzikën gjermane, do më thënë artin gjerman, futbolin, e jemi të dy dhe fansa të Bayern i të Minihu, për të ditës ishim pam dhe ndeshen stadium, do më thënë, unë djemë shumë mirë, shumë komod, edhe atje gjermanët më kanë akseptuar, sepse dhe uthtimet që ne kemi bërë një jetën tona, kanë hapur mendjen, librat, gjithçka, stili jetës ka të bëj shumë, do më thënë. Ndryshe, nuk e gjenë gjuhën do të përbashkët me një partner të huaj nëse ti nuk je në nivelin e deri diku të tyre. Teada, çfarë do të thotë për ty të jesh në shtëpinë tënde? E mban mend të ditën në cilën ke marrë çelësat edhe po, kjo është shtëpia ime? Po, e mban mend të mirë në fakt. Për mua shtëpia është përjetim, po ashtu dhe dashuri fizike. Çfarë do të them me këtë? Të gjithë kemi dëgjuar shprehjen që shtëpia është aty ku janë njerëzit e tu të zemrës, që mund të jenë dhe familjarë të cilët jetojnë jashtë, ose shembulli i zonjës, si e tha shumë i bukur. Po për mua, personalisht, shtëpia është aty ku kam zgjedhur të jetoj me tim shoqë dhe ku po rritën fëmijët e mi. Në fillim, do më dita parë në cilën mora qesat me qënë se e njësët pëjtën në këtë mënyrë, sigurisht ishte dite lumtur, egzuar, sepse në fakt për hirtës e vërtetës për para se sa të blinim shtëpin tonë në dhe imë shosh, jetuam një farë kohë në një shtëpi me qëra, në cilën nuk u lidha kur, në asë një ditë. Jetova thuaj se dy vite, po nuk vendosa një panoram në atë shtëpi asë njëherë, sepse nuk më përkiste mua dhe nuk e ndjeja time. Kështu që ndaj them që shtëpia për mua është edhe përjetim, pra e dashurisë e jetës së përditshme me njerëzit e mi të dashur, po edhe fizike, pra ajo çfarë më përket mua. Aty ke kujtimet, aty kanë ardhur në jetë fëmijët. Patjetër, patjetër, lidhen me shumë evente. Është... Ne të gjithë nga ne, domethënë mund të jemi lindur ose rritur në një ose disa shtëpi. Në varsit jetës që kemi bërë, për shumbull, po unë në shtëpi në cilën jetoj tani, e lidhë në mënyrë të veçantë me lindjen e fëmijëve dhe aty ku ata po jetojnë, atë njohin për shtëpi. E çuditshme shumë, më fali, e çuditshme shumë e në që thatë që kur isha me qëra nuk ngula asë një panoram. Kjo varet dhe pasaj me kontratatë. Me ndjesi, po. Me ndjesi. Ka njerës që e bëndë atë tyre, më shumë. Ato që thatë ju për shumë për dy javë. Për dy javë në shkonim në këtë gabim dhe mbanin në konsideronin si tonë. Nga jeta ime personale, kemi pasion edhe neve, për shumë dhe imbaj mund si kora shumë të bukura konë që kam kaluar me tim shosh, ku ishim në fillim fare, që kishim një që bashketonim dhe kishim një shpime që ra. Jo piktura, po i pikturova, jo piktura që i varë në murë, po edhe muret i pikturova, mora, bojra, kastilisë, lida shumë. Janë djensi të ndryshme, po. Sepse mendoj që për posë fëllindje së fëmive, sigurisht që ajo është e rëndësishme, po aty ku unë ri që ndroj, më shumë se sa qëftë edhe një orë ose dy orë ose dy ditë me ditë të tëra që jemi qëra, mendoj që shumë e rëndësishme dhe duhet marë i rëndësine vetë dhe lidhesh. Perceptim, është çështje po. Patjetër, edhe perceptimi, po, edhe çuditshme, pastaj absolutisht. Edhe po mbase data për shkak ka qenë kështu, gjë e përkohshme që do ndroj shtëpi, do gjej një banesë të re. Nëse ditën e punim tani po ikim pastaj dhe një zgjatë pa dashur 2 vjet. Dhe kam idenë që në jetën e çdo çifti të ri, të paktën në Shqipëri, blerja e një shtëpie është një gjë e rëndësishme. Në Shqipëri do ta themi. Kështu që jo absolutisht, jashtë ndryshon pak perceptimin. Perceptimi, sepse ka njerëz që jetojnë gjithë jetën me qëra dhe është absolutisht. Në Shqipëri do ta themi. Ti ke me qëra? Absolutisht. Në Shqipëri ne e lidhim. Unë mendoj se unë mendoj se ndihmë rregullua djalin, më rregullua vajza. Sepse lidhet me ndjenjën e pronës, edhe ne ndoshta jemi të lidhur me pronën. I duam pronën. Ndoshta nga që edhe kemi ka ndikuar dhe komunizmi patjetër. Është kjo. Ndërsa ata nuk ju duhet, për shembull, edhe këtë pjesën e ekspozimit që ne kemi shumë, ata nuk e ndjejnë shumë. Ne kemi dy kanë ndikuar dhe komunizmi. Në përgjithësi gjithë po marrin prindërit tanë ka një shtëpi, po ti referohemi për ti krahasuar me vendet perëndimore, ka dhe në moshë madhore, mund themi edhe 60-70 që mund t'jenë edhe me qira, që vazhdojnë akoma paguajnë qira. 70% i kemi qira. Po, është vërtet. Mosha prindërit tanë është kundërta dhe ka të mirakun dhe na kanë dashje pa dashje, na kanë le themi transmetuar dhe neve që duhet kemi një shtëpi tonë. Ata kanë jetuar në një periudhë me ndërtasme të ndryshojnë mënyrat perceptuare. Ndoshta është një gjë sepse kam një eksperiencë time para shumë vitesh pa ta blerë një apartament në Gjermani. Atëre një nga arsyet që mund të lidhet edhe me
gjithmonë ose jo, është edhe kjo, që në momentin që ti ke një apartament me qirat, ti nuk i ke më këto problemet e administratës së pallatit, pikoj kjo, prish kjo, taksat që, sepse shikoj, janë vende me taksa dhe në Gjermani, për shkak të momentit që ti blen dhe një shtëpi të dytë, atë tatojnë dhe më shumë, sepse mendoj që personi ka, kjo gjë ka filluar gradualisht edhe këtu gjenet dhe do të filloj. Në momentin që ti ke, sepse unë aprova në kurizin tim, të në mbas një vit e ca, unë e lash me qira, sepse e prek dhe fillon shikot, në momentin që ti merë një pronë, filloj jeta ime pasaj vetëm Gjermani, Shqipëri, dhe unë i thash pritmi, se bota është shumë e madhe, se të kushtëzojnë këto blerjet e pronave, se ti blend që dhe ti shijosh, në kuptim, jo ti shfrizosh, po ti shijosh, unë vija në Shqipëri, mbyllja të atje, shkoj atje, mbyllja këtë këtu, dhe edhe ashtë dhe me qira, dhe në pasaj, mendova thash më mirë ta shes fare, sepse ti krijon dhe më lirësi. Dhe kjo është një nga arsyet që perëndimon nuk duan ta lodhin, i mban ato përgjegjësit i mban ai, i Zoti i shtëpisë. Ndërsa këtu për shembull ti merr një ambient me qira, ndodh diçka, është i, sepse ti e paguan qiran e një ambienti dyqani ose të shtëpisë që ta kesh ujë 24 orë, dritën 24 orë, nëse ka probleme depozita, aku ta diun se ne kshu e kemi të sistemuar infrastrukturën, të përgjigjet ai. Ani ti e paguan qira që çdo gjë, jo thot ai përgjigju ti, janë shumë të pakta ata gjë. Tu jap një ambient me qira dhe çdo problemi që të kesh, më telefono mua. Ktu ti lëm përgjigje, nëse në botën e qytetëruar kjo gjë nuk ndodh. Ne janë shumë faktorë që ata e perceptojnë ndryshe. Të shtoj edhe një fjalë të përjetimi që meqenëse cekëm shprehëm dhe mendimet e kundërta, un jam njëri që udhtoj shumë bashkë me tim shoq. Por në ka diçka që unë ndjej në momentin që kthehem, është ajo dashuria për shtëpinë dhe për krevatin tim. Nuk ka rëndësi se në çfarë ambienti kam qenë, në çfarë shteti, në çfarë hoteli. Dhe mendoj se që kjo lidhet me përjetimin, pra si e ndjen shtëpinë dhe me prioritizimin e gjërave. Pra për mua shtëpia ime është prioritare. Le të hidhemi pak tek Gjestiana, e kemi sot arkitekte. Ti e rëndon shumë shtëpi. Pacifteve përgjithsisht të reja, por dhe atyre që duan të rinovojnë. Cila është ajo ndjesia që merë nga klientët kur ata shkojnë dhe shikojnë shtëpinë e tyre më në fund të përfunduar, si që duan ata? Janë shumë të emocionuar, sepse kryesisht janë çifte të reja, dhe më thënë që janë shtëpia e parë që po e bëjnë dhe duan që gjithë investimin që kanë pas më përpara ta investojnë tek shtëpia e tyre e re. Edhe ata janë shumë të emocionuar, sepse aty do vazhdojnë jetën e tyre, do bëjnë pjesën e settle down të vendosjes në shtëpinë e tyre dhe të realizimit të gjërave ashtu siç kanë ata me dëshirë, sepse ne arkitektët kryesisht fokusohemi tek funksionaliteti që hapësira të ketë sa më funksionalitet dhe të jetë sa më funksionale. Pastaj për pjesën e stilit, normalisht në varësi të klientit që është, duhet i përshtatemi atij me pjesën e ngjyrave, pjesën e dekorit edhe pjesën e arredimit të përgjithshëm të interierit. Dhe në momentin që ata futen për herë të parë, shohin që kjo gjëja që kanë pas në mendje gjatë gjithë kohës ose kanë dëshiruar, kanë ndërruar, po vjen në jetë dhe është realizuar dhe janë gati për ta jetuar atë gjë. Sa të gatshëm janë që të bashkëpunojnë me ju, a merren vetë tani edhe me detaje të vogla, se shikoj shumë edhe në Instagram dhe shumë vajza të cilat apo zonja që merren shumë me shtëpinë, japin këshilla, pra edhe detajet më të vogla. Varet edhe prej klientëve. Ka klientë që janë i marrin me vëmendje çdo detaj të mundshëm që duan të jenë aty të pranishëm, që ti shohin gjatë gjithë kohës. Ka edhe klientë që ta lënë ty në dorë, të besojnë ty dhe thonë që okay, ne besojmë në stilin tuaj se çfarë përfaqësoni si studio dhe jemi dakord, jemi të kënaqur me çfarë ju na ofroni. Por e rëndësishme është funksionaliteti, rehatia. Ajo është e rëndësishme që të jetë sa më e rehatshme dhe sa më funksionale, sepse në shtëpiat tona që kemi jetuar gjithmonë nuk është se kanë qenë funksionale, prindrit i kanë bërë ashtu si kanë ardhur. Si kanë ditur, si kanë mundur. A gida, ky është edhe roli i rëndësishëm i arkitektit në dhënien e funksionalitetit dhe rehatisë së familjes së re që po banon tek shtëpia. A gida tha që kujdesin e shtëpisë, le të themi arredimin vajzat gratë, është vërtet që e kanë më tepër zonjat për të, le të themi, për atë arredimin e shtëpisë, qoftë kur hyn një shtëpi të re, po qoftë edhe për të bërë një ndryshim vetë në banesën që mund të jetojnë. Unë mendoj që kjo është në bazë të gustos së secilës. Edhe domethënë, edhe kur ti e ke si aftësi atë gjë që ta bësh, të pëlqen edhe demonstrojnë. Por unë gjithmonë kam qenë edhe jam për arkitektët. Miqtë e mi edhe të tim shoqi shpesher, kur merr një shtëpi të re,
ja besonin arredimin e shtëpisë vetes së tyre. Dhe çuditesha, sepse ai merrte shumë sipërfaqe, për shembull. Po kur unë e shikoja të përfunduar, aty nuk funksiononte ndonjë gjë, domethënë, dhe pse ti mund t'ia besosh vetes, jo për të ulur vlerat e secilit, sepse vërtet mund të ketë disa shtyra edhe persona që kanë shumë aftësi. Por ku ka arkitekti ka mbaruar shkollën, interiorët janë profesionist, është profesionist, sa ka para ai, sa ka gërmuar, fundi fundit me këtë jeton. Ka studiuar për atë. Me këtë fiton lekë, ndërsa për ato zonjat që bëjnë po shumë mirë bëjnë ato. Ndrojnë perdet, ndrojnë ato. Jo, do të thoja, ndërhyjnë dhe meshkujt, burra, le të themi, kanë pjesë të. Edhe burra varet. Se ne na mungoj të një në panel, po të ishte edhe një burrë, ka meshkujt me gusto më elegante se partnerja, po shumë. Ka meshkujt që futen shumë në këto gjëra. Ka dhe meshkujt që kanë bashkëpunim të dy, ka pse ai që dominojnë. Ose ka dhe nga ta bura, përse ose në meshku që po i me qa dhe duar. Për gjithë një, ja le në dorë grua. Ja me shku që i bëjnë të gjitha vetë, me apo pa arkitek, dhe pas taj, i thonë gruas, ja kjo është shtëpia, sa bukur ajo, si një princesh, futet aty brënda dhe shë shpinare duar. Unë s'kam që një atil. Unë kam preferuar që t'i bëj gjitha vetë në bashkëpunim me të cilë. Si e rrallë më duket pak. Jam përpjekur të vendos vetë në gjithmonë në bashkëpunim me një arkitekte. Asnjëherë nuk ja kam lënë tërësisht, qoftë edhe zgjedhjen e një ngjyre, domethënë, të diçkaje, të një në bashkëpunim është më mirë. Në të vogël, se shtëpia fundja pastaj do jetojmë ne aty, nuk do jetoj arkitekti ashtu. Sa i mund ta bëj ashtu siç do ai, po jo do ta bëj siç duan edhe pjesëtarët e familjes në bashkëpunim. Do thënë i pen ide bashkë. Në fillim bën takimet me klientët që ti të kuptosh idenë se kemi kaluar se ku janë. Bën ato debatet e fillimit derisa merret dora dhe ai shumë të një arkitekti pasaj sa ti pa hapur akoma gojën. E ka thënë fjalën e parë një arkitekt. Se çfarë do, kështu që janë interesant. Sot janë mundësit nga më të ndryshmet. Mjafton edhe të googëllosh, edhe shikon, edhe për arredimet të shtëpive me sipërfaqe të vogla, apo me sa për gjithçka, domethënë sot mjafton të kesh të gjesh. I gjen të gjitha. Për çdo gjë. Mirë, na kanë kaluar shpejt këto minuta në këtë pjesë të parë të bisedës që kemi diskutuar me të ftuarat tona për shtëpinë, gjithmonë ka shumë për të folur për shtëpinë. Ne diskutojmë sërish pas pak ka publicitet.